Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. U merte para shqiptarve me COVID-19, kjo është infermierja shqiptare që shkonte e pispilosur në punë si përdasëm. Ditën e sotme në spitalin Shefqet Ndrojgji u arrestuan 3 infermiere dhe 1 sanitare, të cilat dyshohen që janë bashkëpunëtore me Tire Aldervishin. Prokuroria e Tiranës lëshoi 4 urdhër arreste kundër tyre, pasi dyshohet si të përfshira në skemën kriminale të zhvatjes dhe të rishfetit. Mes të arrestuarve është edhe infermierja Sidorela Çela, vetëm 28 vjeçare. 28 vjeçarja punonte si infermier në spitalin Shefqet Ndroqi dhe kishte biseduar shpeshherë me Tirën për mënyrën se si do të ndani parat me njëra tjetërën. 28 vjeçarja akuzohet për kryerjen e veprës penale të shpërdorimit të detyrës dhe të mashtrimit. Ndërkohë në fotot e saj nga vendi i punës, Sidorela shihet e lyer dhe mjaft e kuruar në pamjen e jashtme. Cili është komenti juaj në lidhje me këtë ngjarje? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.